Reform totale në sistemin arsimor për edukimin fizik. Ky ka qenë apeli zëvendës ministrit të Arsimit dhe Sporteve Rauf Dimraj gjatë prezantimit të strategjisë edukimit fizik në Durrës, në një takim me mësues të këtij sektori. Sipas Dimraj, strategjia e re synon një vizion të ri për përgatitjen e një brezi të aftë fizikisht, ndryshe nga ajo që ai e cilësoi përvojë negative e viteve të fundit. Ka qenë 3 orë, japi mundësi që të zhvillojë të gjithë parametrat e cilësive fizike, atletike, psikologjike, cili do në zënës për të nënfishuar faktorët e rizikut të patologjive të ndryshme që tashmë në vend do janë shumë prezent. Për pengesat për gjatë konkretizimit të projektit si mungesa infrastrukturës së bazës materiale, Timra i blersoj se pavarësish problemit të trashëguar, mësuesi është aji që do bëjë diferencën, duke dhe në eficiencë të gjithë potencialin e ti. Duke u bazuar të fuqia shumë e vyre mësuesve të edukimit fizik, të cilët janë pikërisht ato që modelojnë dhe kanë të gjitha mjetet në kokën e tyre si profesionist për të përmbysur mbipeshën, dhjamosin dhe obezitetin e shkallës lartë. Gjatë prezantimit të strategjisë së re të zhvillimit të edukimit fizik në arsim, janë shkëmbyer eksperjenca konkrete rreth kësaj reforme.